Përshëndetje, përkaj, përshëndetje. Jena prapë të e bëhë një video 3. Jenë qëtu me Agonin, edhe jena të lu GTA 5 online. Edhe jena orë këtë në arkadë këtë për mi kry heistet e kazenës. Edhe, përshëndetje, jenë. Për vazhdojnë. Edhe, kena me shku në kazenës tash. E kena vesh ka një alti për mdu, këta mo kena me aktu që jena në shtabë bookstores. Kështu që për të mërëjmë atje, e lëshujmë pra video. Që e kujnë afru të kazinë. Kër hina këtë si shta bookstore shka jenë. Që për thëtë keep your weapon di shka nalë bre? Do të mjegë armë. Më s'më nëjpo dhe më thëtë. Armë. Unë e jam që kë agollë në është shëfiri. Këtë e pasë e në gjitë mosë e me herë, on you. Po. Kishë të dështëroj vëllohi. Jo, jo. Ta është për thëtë gëtë... Shki... A, a mu jënë këta që në shuhin për mdu këta. Fuj. Jo, vërpa. Veç për të që damë. Kamera jënë që ne jënë. Për me gjithë rrugën. Vesh një alti edhe smoke pasëm. Edhe një qekish. Unë jem të orë për mashtej, ishte? Mu ba dhe ova më fullë, këse marrë vesem, vështi që e me vesem. Që t'ja sprint që e hajtë. Ishëm për ngoj që e ishë. Edhe të po, lemonat, a ju që të që? Po, pisë, që të pa marë. A, që të në kom... Kom vjetë dhe që kam dhe u këtë njërë. E i vjetë do dokumente. Që këtë të diqa, vëlla? Edhe për shkëtë në të listë, që të këtë në fatë. Shpejtja për hekën, shpejtja shpejtja. Kjo për hekën liftin që tjo. Une për ruj, të këshirim që akon lëftet. A, shumë e zorte që kjo, a? E. Pa, shumë zotin. Kësë mja gazmolë së në ti. Edhe niftyr në gjyres një, ja. Po me ne i gjyres në ftyrës e dy ftyrës, i po. Këtu a këna me morë po ura, që a këna me bu? Do t'ka shansa me haku une. A ma lëgjën mu vish pak përvej? Pa. Kurse akën t'ju në dhe ma hezi vish? Për përvej shtaj, që bu bët në për t'ju. 2000 years later. Të hesh. Shumë dhara. Edhe njerë, hajde. Qikja, pu. Qikja, pu. Error, që është bëvë lo? Sko shonë që të me ato. Po e akuva një. Ta është dyta. Qikja pu. Qikja pu. Qikja pu. Edhe qikja pëm duke që pu. Hajde i shokolla. Po e akuva dy. A dhëtë mo? Ju, mirë është. I akuva. Ma në fund duke sta o aku. Edhe kja përna gjujnë. E kanë marrë vesh. Qëta është do me thonë dhëtë me leftu, zë dhëtë me omon e bërë e sa, na? Pa, pa, që e këgjën dherë? Zërë e kërë e si me... Kukusë... Vë që kërëjmë atja, zë s'kena... Jo, pas kemë plumë asa dushë.
Kaç ay yani her köyü çatıyor. Čaj, deč. Kaj malo se kinje, če potem me še ne... Deč. Kaj drmeš umre? Se že ne. O, je nol plet, nej. Adi, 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 nej. Hadi, ik. A me še ili šta u fu? Pa, pa, a to je unen broj. O, mrëv këtë këshë. Që shire të në ke? A, së banë? A, dësh me ku këta për më dohët, që që të kuqën? Kret? Qëta dësh me ku? Cëllën, po thua? Qëta, që jam une, po po. A, dë që po vijit vek? O, deka. Deke? Sa. E kejnë adhe një mundësi i veç. Va. E kemi që të mlenë, a këtë? Po, e ka një sen aj. Po që atë sen map. Po më duke që nashtë të dukë mja njësë dytë me herë me aku. Po, dytë me herë dukë mja njësë. Ate qëko, gëtë ja njësë më dytë me herë, gëtë. Hesë ja fukë të asë muka. Kape t'i shëto, kape, kape, kape. Kape mërë tjetërën? Tre. E. Dë. Prage, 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 prage. Mirë është. Po ban. Po mëre? Po, po. Po bo. A i së ne kësa? Po. Ha, sa të mujsh? Qëta është mërë mjë ngëra? Nëse e ki pak e po, ha, nëse s'ki... Së pëmë bënë, së më bënë dhe qërë me nungë në hitë, së pëmë bënë mujë. Ja mu po. Në dy pëse, hajde. A që, qëta shu? Që atë së më të shumë mujë? Në tash? Po ishtë është mire të bësht. Armor, këm. E dhëtë së për aksene, ka shkën. Qëta dhëtë me bo drill të ndukët ato. Po, a ki drillin? Po. Ishtë ola di me bose. Ve që ka dhëtë për të nëzhejt e të nejtë futët. E që ishtë dhe me që dhëtë? Me më osa e që është nëllë me usim. Kur nëzhet e unisht e por. A, e pas në është të. A, më nëzhet. Këshër një pore, dyrësa. Këshër një pore, hyqim. Te pore, drejt, tash mi morë sot mujë. Kite jeshtë mund me kryveve 3 ose 4 vejt, a mona këna vendurës me kryve vishë në 2. A, tash pi kopën pore. A, me ku e t'limiti, u me pasu. Po e gena, po. Prake sa ma shumë tostin e majt. Po bote, të e klikujem. Shtu veç i kryva godi 500.000 gomor edhe një 5-6 du që e në mejt. Shtu i kryva, ne? Ku me i tash të qket sa ja? Dët me haku, s'kej na vak me haku. Këtë që ure ka e haku. Gëtë shpet, gëtë shpet, s'kem, a gëtë... Me ka dhe të sekonda, këtë se... Shë ola në i fanë haku i lit, tuk, tuk, lit, jam s'i veç. Uaj, që s'i dhe më re. Veq i u pa 2 sekunda pa lidhë, 700.000 i ku morë veç. Bash në mu, bash në gjenë. A, dytë bashkë, unë e këshëve zhverë dhe lovë. Ja. Ma osëm për me shumë dhe me thamë. Se këtë tjera të pa i haku në s'kim qikë një morë. Qëta, mu janë morë nëjse pa haku. Ja, pa haku në kësen, mo. O, që atje pas ka posë, se këmë ditë.
Åh, ikk. Kan jeg ikke gase litt? Hva kan vi ikke med det? Det kan vi gjøre. Åh, man spiller det, kan vi. Så for det, hva skal vi gjøre? Tar små akkude, tar akkude sånn jeg under sin jeg. Jeg skal lave noe sånn jeg har for... Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Kjøyt måske hva gjør, men hva sier kjøyt. Jeg står ikke mye om en dress. Så er det ikke mye som gjør. Kan jeg melde om det? Jeg skal lave det, hvis vi ikke vil til, ja. Ja, men skal lave det, jeg kan Åh, prøv, kjør en måte. Faen, mye er jeg. Skal lide en oppdør zoomen da. Prøv om jeg ikke har tøst mot den. Jag får utom att du har stått och gick. Så då? Kort att du har. Efter. Alltså när blir farligt, då får ta ut dem in när blir farligt. Gå. Jag får skönka lite jävla kval. Jag får skönka. Har du til livet din? Å, men har hodet da, Koko. Til en dusj. Der satt den der skal. Har du ikke har skjoldt, så du ikke skal være en livet. Jeg skal skjoldt. Låt den her på. Er det skjoldt da? Ja. Amun Ginald. Faen. Det er kallet spanjonisk, du. Det er persyni på tegrina med agoni. Åh, kjør dem opp inn. Tjomi blir en dumme, sorry. Kan ikke noe med dolch kneia? Hva skal jeg spikke? Og lov for alt jeg er død, så går ikke mye. Vet du hva du død med råd? Slik inn han hjemme her. Agone på maten i munnen skjømt igjen. Hopp! Skal jeg gjerne en i touch, da. Vi er sånn. Kom, sjokken. At jeg må ha noen kjent. Hva er en bag? Ah, jeg kommer alltid. Ny shotgun er den. Er hit jeg? Altid, prøk om. Ny shotgun. Jo, men alltid jeg kommer ned. Jeg kommer bare kjent av. Ah, shotgun, tar så mye. Er ikke shotgun i? Po. Hva kan jeg med dårlig OS på hva siden den sitter oppe her i det? Nei, hva pika er verdt? Åh, døy, hva sa nyrik på kak. Åh, hva akse skjøtt gong i cash, bre. Ikk med oss dekk, ikk med oss dekk, sånn er det med dekken innpå. Åh, fuck. Du, Lane. Nei, jo, alle fuck. Wait for your team, perfect. A teď tu jdu tmet prýt. To ještě možno. To je šumpán jen. Vodu mi dej kone. Špejt. Inventory. A to mu už a fůdu, ne? Jo. Hestem, hestem. Opa! Hest.
Edhe çaj këtu na vrohesh, na dolëm të hecës, na hau pas lumi. Po më duket që u kry, a? Ja, jo, ka jashtë, është në pejtë. Uuu. Dhe këndër 2000 e shta. Shta është fillan akshivë në gjemë. Dhe në verë thëmë një që fërë. Ku ka me shumë mëre? A i këmë që anej? Vale, që anej dhe një. Dhe mëjtë ta. A ja ka u bëmë qëta mëja në i këmë? Dhe ja mujna, më do këtë kanë në bëllë. Në bëllë të kanë. Dhe me shumë të qëta kjera. U e dhe i këmë. A dhe të i vrojë qëta, të u shku. Kjera ta Mr. Binit kene në bërë qëtë. A, ata që i këna vjetë, të u. Po, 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 ka me tekë. U e që për masë, e për masë. A kena nga të bre? Pu nga të këtanë, qëtë u këtanë. U e së për nga në shpejt këmë mëtë. Në 6000 në rohë. Unë e më usha. Vesh këtë, këtë përshke ka ma shkajtë. Kërë ki më rësion të në ti? Ti i ki kajtë. Edhe përshku i nga të shte ma sagonit. Se në pëmërë? Ajt kushin, unë e t'kallë të tërë. 8 km. Edhe, këna me shku 8 km, të që mësë me bo video shumë e gotë. Lojna pa konstruksion, a mu ju krejt, edhe tani ju morëm ju nga tje. Që që shini të rifar polisja të nga njëkë. Nuk ove sop mu më gjungë me ta, mështë të të levaj hajtë të ju e vlejnë me një alti. Fështë person sa fërë. Kukukukus e nga të këmë. Jo në lagë. Një vitë. Uo, u rrëvë ka. Edhe, që kujnë a orë që kom mollit, unë një kom ikë për lecëve, ju ma fru këtë gja. Edhe një kilometr, aga unë një pak ma larkë, qëta vjen edhe aj. Edhe, kina me që qëta lëtë të bajirë, të shkyblirë, si garanë. Po së në qej pa urlagoni, veç po shkëj në aty. Qfar të nëgjilë të vështë të saj furt. Nërë të u, që mu bëdë dëka kjirë të si me ku një zgjellë për. Tunella i kalqë për. Edhe kështë një vetë sa plumi, sa seni. Uop, uop. Kupu, kupu. Që kë kërë si Mr. Vini, kaj. Edhe ka bu marru, veç për i për shkëj të shkëj. Qështë që fa rrugën mërë kake, kejtë malja ma që t'ka rrugën ma. Kejtë në për makina me. Kejtë i rëdhën e këtë, edhe 200 metra. Edhe... që është ku e dërëzëvër nështë të rrak. Wait for the rest of the team të rishë të përja. Duhet me prita gonin edhe... të prejstëm dhe i gjenë. Të këshirë ma fërt larkë. Kërë ka afru edhe 7 vjell. Edhe ako unë ju afru. A mojë në ordo dhe policia që të jenë të një. So ju like ja kanë, qërë ako unë të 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 rru? Po, po dhe ju dhe. E qysh asë një i kalla. A më në shumë lovesh mi drëzu, apo ta. Paj nërë për letë. Mira u krypëm duke, ta pu. Edhe që ka dërzuj nga qonë të nështy në policia. Ku ku dzerë rifisë më mjë këtë. Policia më prapaskejnë për njënjë edhe vetë. Edhe... Heist paset. Heist paset. Kë gëllë të në platinëm. Edhe që kjo ke heisti, që kjo ke video, 200.000 fitu vane. 492.000 këna fitu krejt. Ose ju, 418.000 fitu a veqëne.
73.000. Këti 73.000 se jak në lëmë për 100% në cash, për shkëna ndrejt se kina pore dhe të lëmë, veç sa për herës të patëm. Edhe faleminderit që e këni këshirë dhe në fund, like, share, subscribe, mësë harën e lëshën e zilën edhe tëngë tëngë, shimi video në ashme.